Një ngjarje pazakont ka alarmuar policinë lokale dhe banorët e komunës Zapod në Kukës. Begzim Misa, 20 vjeçar nga fshati Orgjos në kufi me Kosovën, është ndaluar dhe po hetohet për trafik të miturish. 20 vjeçari që ka studiuar në prizem për mjekësish denoncuar nga Avni Ferati. I ati djalit 7 vjeçar të cilin Misa dyshohet se ka kërcënuar dhe ka tentuar ta trafikojë në Kosovë. 20 vjeçar ju e njihnit? Se njo, une të në katundin e njo, jo, s'kam as me dhe në detar gabora, as me dhe në, sa më shumë me fol, as më shumë ndoshtë edhe do gaboj. Policia Kuksit në bazë të investigimeve të bëra dyshon se i mituri ka qenë prej një rjeti trafikantësh të qeneve njerëzore Shqipëri-Kosovë. Por një tjetër dosje është rihapur pas këti arrestimi, ajo është duke së 6 vjeçares Bleona Mata, që prej 25 maj 2010 për fatin e saj nuk dihet ende asgjë. I riu i ndaluar dhe njëra prej vajzave që ndodha ja të pasdite në kullot me Bleonën, Qamile Mata, kanë lidhje gjaku. Kjo ndodhë në periudhë të njëjtë, në komunë të njëjtë, edhe Bleonën dyta këtë njoftë edhe më parë. Domthonë, grupi i vjedhjes dytë jetë po nga kjo zonë. Për ta njohë nuk e dija e njef Qamilja, po vetëm e di që Qamilja është mbes atje tek familje tek tyne. Policia beson se me zbulimin e fatit të sëmiturës, mund të mbërri tek një rjeti organizuar trafiku.